Gjesi. Mirë mëgjesi dhe përshëndetje nga Vlora. Cilat e lajme nga Vlora? Lajme kemi, Aldo. Një vajzë këtu nga Vlora, Aldo, vaj e mbyllur nga prindit e saj, nuk e linë të ditë shumë, si pjoni shumë hapsira, por dhe edhe telefon nuk i lejonin, po një ditë që prindit kishin larguar nga shpia, vajza kështë futur të dashurin në shpi, e kështë gjetur në të dashurin, nërkohë kur ishin fyre prindit se një vizit që vajtë e komshin, kishin parë vajzën me tjetëri bëna në shpi, duke kapur të tjetëri duke jati se vajzë duke raur djalin dhe duke nëzir nga shpia, po shpëtoj pash me a dy shenë mërë. Ndërsa dhe një vajzë tjetër do këtu në shenë e Vlorës, e cila po ikte rrugës për në shpi, në lulishtën e kalit të Trojës, po e ndishtë një djal nga mbas dhe nga smonde duke kapur në të ndenjurat, por kjo ju këthyë, ti djali duke raur. Fizikisht, aty janë disa të moshuar që lozën domino, a ruan domino dhe po shikoni në debatin e kësitaj që porinde të djali, por që futën disa njërë që i ndanë për mos të për apo sheri. Një kuptoj. Gjithashtu një student, Aldo, praktikante në profesionin e mjekësisë, do bëhet mjeke, po bënde praktikën në spital dhe ndërkohë po i bënde që të bërë një pacienti, por kjo kishe vënd thojnë falco, që janë faksi së gjatë, nuk lejohen në mjekësi, e kështë qërë të pacientin cili po i bënde që të përën të ndënjëra. Kjo kishe ullëritur dhe kjo nga Afrika e kishe lënë që të përën në vënd atjevi, dhe kishe arë një infermier tjetër që e kështë eshë të shkretit se jala që të përën në të ndënjëra. Po? Gjithashtu dhe një qytet Taraldo i cili kishe bler ushime dhe po shkonde në... e kështë mbushur një makine, po shkonde në shpi dhe po i qënë një nga një ushimet. Po ndërkohë kështë lënë derë në apër të makines, ndërkohë një person që kështë kaluar këtë, ishe futur në makinë duke marrë kasetofonin e kështë shkullur me gjithë forcë dhe kështë marrë dhe portofolin që kështë gjithë aty të cross-coti duke u larguar, duke ja bërdëm i kështë. Po? Gjithashtu dhe një qift Aldo që kështë një vit e gjusën të fejuar të në qytetin e Vlorës, erdi ora, unë danë e prishtën fejese për shkak se kjo djali jetë tonë në Greqi dhe kishte lidhje martesore, ishe i martuar në Greqi. Dhe sa këtë vajzin e bande këtu që të rinë me prindit që të kujdese për prindit e ti, po kjo e kështë zbuluar të gjithë dhe e kështë mbyllur mua betin, kështë ndarë. Okej.